Përmedia nga Komiteti Organizativ Olimpik i Tokios do të shtohet numri i grave të cilat do të jenë pjesë e bordit drejtues dhe bëhet fjalë për të paktën 11 gra që pritet të shtohen në këto lëra olimpike të cilat do të zhvillohen fatkeqësisht me vonesë për shkak se kanë qenë të organizuara për vitin 2020, por për shkak të pandemisë dhe COVID-19 janë shtyrë për të zhvilluar nga data 23 korrik deri me datë 8 gusht. Ky lajm i cili ka treguar se do të shtohet pesha por njëkohësisht edhe numri i grave në bord vjen pas disa lajmeve dhe deklaratave të bëra paraprakisht nga dhe kreu i Komitetit Organizativ Tokyo 2020, Seiko Hashimoto, e cila është prehur përgjatë shumë deklaratave që ajo ka bërë për media, se qëllimi kryesor është që gratë të përbëjnë 40% të bordit, që është një pjesë mjaft e konsiderueshme. Duhet thënë se për momentin pjesë e bordit janë vetëm 7 gra nga 34, i cili është dhe numri pjesëtareve të bordit të drejtues, ose konkretisht është 20% e vendeve në bord. Ajo tashme cila po synohet dhe do të arrihet sipas të dhënave dhe deklaratave të bëra deri më tani nga Komiteti Organizativ është emërim i 11 më shumë grave, cila e qonë këtë numër në 18 gra në total, do të qonë të deri diku tek 20% e vendeve në bord, që ka do të triste vendimarin, por edhe rëndësin, por njëkohësisht dhe barazin gjinore mes grave dhe burrave në bordin olimpik të Tokios.